Dhe jam shumë shumë i lumtur sot. Po ndërkohë dua t'ja nis andej nga duhet nisur. Për të falënderuar presidentin Erdogan, i cili ka qenë thelbësor në këtë proces. Sepse të gjithë ne e dim që kur vjen fjala për mjetet pa pilot, me rektar apo dronet, se që njëhen sot. Nuk ka të bëj vetëm me të pasurit e parave, por ka të bëj dhe me faktin që të jesh i aft që të kalosh edhe të hysh në të kalosh radhë dhe të shtysh në radhë sepse radha është shumë e gjatë dhe nga ana tjetër është fakti i të qenit në anën e duhur. Ne jemi shumë krenar që së bashku me Republikën e Turkisë dhe presidentin Erdogan të jemi nga ana e duhur të rreshtuar në aleancën më të madhe ushtarake atë të bashkësisë euroatlantike të NATO-s dhe në të njëjtën kohë të jemi të rreshtuar në një partneritet mjaft strategjik midis nesh dhe Republikës së Turqisë. Sot është një ditë shumë e mirë për marrëdhënien tonë, është një ditë shumë e mirë për forcat tona të armatosura dhe është po kështu një ditë shumë e mirë për bashkëpunimin midis Ministrisë Shqiptare të Mbrojtjes, e forcave të mbrojtjes, gjithashtu edhe Ministrisë Turke të Mbrojtjes dhe forcave të saj të mbrojtjes. Se kjo është një marrëdhënie e cila po bëhet gjithmonë e më e mirë. Është një marrëdhënie që është e natyrshme dhe është ndërtuar për gjatë viteve. Dhe sot është në pikën e saj më të mirë, por ne duam të bëjmë edhe më mirë. Jam kësisoj i sigurt që me këtë marrëveshje nuk po sjellim thjesht këtu në Shqipëri teknologjinë më të mirë të lartë në këtë fush, por po kështu po sjellim në Shqipëri një fush të re njohurish. Dhe është shumë mirë që marrëveshja nuk është vetëm, siç e tha dhe ministri, për të blerë dronët, por po kështu ka të bëjë dhe me ndërtimin e një ure midis forcave tona të armatosura dhe kompanisë Bayraktar.